Përshëndetje, Tim. Përshëndetje. Si kalove? A ti si po thëm Time, ma mirë. Po, Time. Mirë. Këtë të më frasën të anë. Mirë, se jë dita, një shumë mirë për shtesë. Si po kalon Time, a e mirë me shëndet? Shumë mirë, faleminderit. Qa dhe të Gjermania sot? Qa dhe të Gjermania sot? Vëllojnë këtë ftoft. Okull nuk përrihet, qaqë dhe shmirë, mirë. Apo, aftoft do me dhonë, okej. Okej. Tim, Time, ti përndyshe e ke prejardin nga Prekazi, legendar. Po, bashkë Prekazi. Bashkë nga Prekazi, bukur shumë. Kështu, hadi fillimisht, të regëm që sa vjetë jenë në Gjermani? Kam lindë në Gjermani, që 38 vjetë, do më thonë kam lindë edhe ku. Ke lindë në Gjermani? Ku. Kam linë Gjermania. So shpesh vjen në Kosovë? Për çdo vit, ndoshta vile kanë herë, dy herë në vite, ama për çdo vit, se shumë jam e ofrë, do më thonë rojet kur nuk i haroj, bra. Edhe kështu që për çdo vit shkoj. Për ndryshe, ju jeni martuar edhe keni dy fëmi, dy vajza. Po, Mitrovica me martume, dy vajza... I pas me jetë gjatë. I pas me jetë gjatë vajzat, pasim fatë. Të regëm kështu. Ta është po kalëm të pjesa, ti, dashuria jo të e madhe, është me umarë me aktrim, apo? Po, shumë. Të regëm, në cilin televizion, në Gjermani, merë pjesë në seriale? Në Sat 1, marë pjesë ndryshme, kështu do më thonë projekte lojtare, kështu që marë pjesë me aktrime, me loj që mundësh me fitu, ose me arrit në dëshirë, me realizu në dëshirë, që ki që tani këtu në ACL marë pjesë në gjëkot, do më thonë seriale për gjdo herë që vjen me këtë rrihta vekse, okay. Edhe filma të ndryshme, po dëshira jam është më mirë gjdo dit, nëse është e mundur me televizion, se e kam frymarrje, do më thonë si që luj në film, ose jam në qatë situatë, muj më konë vetë vetja, do më thonë muj me dërgu këtë emocione që kam, se jam në prezant shumë emocione, në jetë normale, nuk është e mundur më konë dhe qyshna, do të më, kur t'jesh, do shë më konë e nalme, do më thonë nuk mundesh edhe qaqë emocionet me qitë jashë, kështu që qata e kam shumë andër. Kuptoj. Të regom kështu, a e ke ma letë për shambull me aktru në gjuhën Gjermane apo gjuhën Shqipe? Dyat, kështu se për mendimin tem nuk është vetëm e gjuha në pyetje, do më thonë është edhe qysh. Po? Do më thonë është edhe qysh sillesh, qysh i lën emocionet. Dyat, unë dëshira jam është edhe dhe herë më konë në Kosovë me bo një film ose dhe në Kosovë me bo? Do të tonë ajo të është në Kosovë me mujtë me bo një film? Gjithë qyshna, kjo është qëllimi jem për këtë vit i shola dhe shka. A ta mërmenja që javlin, ma shumë javlin me ardhë në Kosovë me bo film se në Gjermani? Jo, nuk e di e. Pse po thu se di, po ma e, Gjermani është trek shumë i madhë. Po, për tash po folëm hoptas, për Gjermani normal se është por jam pyetje është ma shumë ndoshta dhe ma letë kështut, po unë e kisha një vitin mirë dhe Kosovë, gjuhën teme. Bukur, po më pëlqen, kësa po blenë për shtypje kjo që edhe pse ke linë Gjermani, edhe pse ke mundësi atje me aktru, me umor me këto gjona, prap mendin e ke me qenë prezente në publikun shqiptar. Po, zemrën e kam atje, mendja është këtu, adin se me mendu që është këtu ma mirë, ama zemra është gjithë në Kosovë. Okej. Time, të regonë cilin qytet jetën Timja? Heidelberg. A ka në profesion tjetër Timja që ushtran, apo është dhe kjo profesioni që fërëndetash?
valtore edhe mutrën tradicionale, ku punus disa vite edhe në psikiatri, edhe në spitale, edhe po, ama e kom lënë pak si onash se unë i du shumë njerëz, edhe tash të kur tosh dhe kush smut, ose dhe kush adhëm të kjo është jetë normale, nuk jeton mo, e marrë shumë ofër zemrës, edhe disha, adhëm të masande tani, nuk risha mirë, nuk risha rahat, kështu që du të më konë shumë e fort me kryqat profesion. Më mirë me shafë. Po, emocionalisht du të me sinë kozë e fort se shetë gjithë shka, përjeton gjithë shka e vërtet është. Ti e dënë edhe shumë edhe... Ti e dënë edhe shumë edhe kongën. Këndimin. Kërna? Ti e dënë shumë këndimin. Po. A ke bërë... Okej, okay, a ke bo në kongë, a ke realizu në kongë në klip? Këtë vetë kismet, ma shumë të edhe për dy qikat e mija dhe për do shumë që i kom shumë ofër zemrës, kom dërmend me qitë në kongë, se kur të rritën qikat më thonë, wow, mami ka këndu shqip, dhe prap me afru dhe qikat në këtë pjesë. A do me thonë, konga do t'jenë gjurë shqipe? Po, gjithë qyshna. Aha, mirë shumë, okej. Okay. E ta shtregëm kështë, a so ki përkraje prej bashkëshortit, për këtë këto gjona, këto ondra, si ti dërmi realizu? Shumë, jo me lungë tërë që kam, se dhe kush mundet më smukon dakor, po ka shumë dërësim të one, edhe shumë më përkra. Për që tashtë, edhe për momente, tashtë e kom intervistin, ta unë e ke marë qikar të dalë jashtë, kështë që i e rahat, mundesh me bo intervistin, më smukon së pengis, shumë kom për kjo e përkohje për i tina, edhe du shumë. Ok, shumë mirë. Do me dhe tash, bashkëshorti është me vajzat, te jep intervist, e kur ki, edhe kur shkon në televizione, aktivitetin në televizion, prapa i rrin me vajzat? Ka një herë edhe motra ose nona, punë, ma shumë ti e bojk, do me thonë, mëngjes është qika shkullë, edhe qika e bukër është në qerëve, dhe rësat e kryone, këthena, edhe tani normale vazhdon dita. Të kuptoj. Të kryj para të morë të më japi shkullën. Të kuptoj. A i të regam për shambull kështu, kush është aktori ose aktoria shqiptare që ty të pëlqen mas shumëti? A ki di kanë preferume? Kone. Me të vërtet, Leonora Jakupi, unë pëlqen shumë, edhe e o mirë me aktrim edhe ju vetë me këndim, unë ka përqy shumë se dhe e o ponë gjithon vetë vetja. Leonora shumë ka përqy edhe kur bëjke humor me stupsat, okay. Unë ka përqy shumë. Po në shqiptar të këtë humorista, në këtë humorista jem në shqiptar. Po e vërtit. E, ma shkoll, një aktor, dikosht një aktor i mirë, ma shkoll, kush është shqiptar, si të pëlqen? Doshi. Kush? Dashnor e ko e emrin, Dashnor, që shë po të imbi emrin. Oh, nuk e di mandej, po është një artist shumë i mirë. Dashnor e ko e emrin, po okay. Një vërtit në emrin nuk e di. Ok, e gëzoft e emrin, do e emrin interesant e paska, Dashnor. Mirë, ti mirësh pak, mirësh, jashtë kësoj, mirësh edhe me qashtje, ka pak qashtje humanitare. Është i forum i femrave, Mëzga Bofshaf, që shuhet forumi femrave? Forumi femra shqiptare. E që ka bëni aty, a bëmë me më tregu? Unë jam ato admine, Mina Sadiku është kryetorja. A kjo është faci, do të është, ju jeni forum në Facebook? Pu. Okej. Okay. Pu, në Facebook është një grupë humanitare, ko vetëm femra aty, edhe janë 7-6 admine, unë jam ato edhe unë admine, për gjdo vite bojna ka një fest e organizojmë ato në Anabendës në Prishtin, edhe i bojna normal hymjet, kush vjen, mirë se vjen, krejt ato pore që amdilën aty, me hymje ose kush jep dëshka aty, krejt që ato të bojnë edhe jepën për familjet që kanë nevoj për ndima. Edhe krejt konktor që iftojmë ato, pa asë në send, vinë ato këndojnë, do më thonë si kushtrim dubra, ose afrimi, ose ko shumë zdiso këndojnë. Do më thonë ata, do të të këngëtarët vinë pas një pagesë? Po, edhe këngëtarët në bjoshën, po, për gjdo vjetë.
Mhm. Mirë shumë. Edhe motra jote këndon. Motra jam apo e ka qenë edhe më duket 4 kong, 3 kong, 4 kong, resmi e Bilove, aja këndon shumë shumë shumë, aja më shumë se për hobi ka bo. Po edhe aja aja këndon me edhe aja ka jetë këndimin. Mirë. E kush është më mirë, ti apo motra? Motra. Unë aktrimin më mirë, motra këndon më mirë. Mirë. Tregom kështu të lutna, cila është pjesa më interesante që të ka dukë që kja këtru dhe risat? Qka është diçka që të kalion për shtypje mas shumëti? Për shtypje o konë që ku morë pjesë me motërën teme, thiret di për efekte minute, ato i na konë unë e motra, edhe u duftë për qëmim, sa ma shumë loj që ke fitu, normal që u hypë qëmime, ta me kena pas për vetë atë fitim, qaj o konë jashtë normal, o konë aq me emocione, i na lidh ma shumë në motra, i na lidh aq ma shumë, e kum njoft motrën dhe qysh në më konë... E ke njoft anën tjetër të motrës tonë? E kum njoft... Urna? E ke njoft anën tjetër të motrës, se ke pati rrë? Po, ka ashtu. E sa pare i fitut? 5.000, 5.000 kena fitu. Po. Edhe o konë... O konë fantazi. 5.000 euro i keni fitua? Po. E qa botë ma të pare, që është i dotë? Unë e kom dosh me aja krejt motrës, motra aja me theki meri ti krejt, unë i dhe shë meri ti krejt, kështu që i kina alon bashk edhe halojën që të kujon. Halojën që të ja? Po. E që sa kujën që të ja të 5.000 euro? Që 6 mujë. Që 6 mujë si kini arzhu alo 5.000 euro? Jo, së të qysh nga po më janë shumë palidhje me arzu, se po të pavi kom i kom fitu bashkë me motrën, dhe të qysh nga po më duke shumë keq me arzu, zdi. E qysh a i zoni me arzu të asha? Jo, e arzu në po ndoshta një projekt që vjen ndoshta bashkë, aty ndoshta bojnë edhe shka bashkë, edhe i arzu në bashkë. So mirë. Do më thonë, e dina ku i kina qu që ato porët, për mos me harua, që atë pjesë që kina posë shumë të mirë një jetë. Ti, ke talent me zbulu sanë të reja. Qysh i zbulon sanë të reja të vetja? Jom talent, do më thonë, ta është një sen që se këm bërë kur, të shtë ndë kosh me bërë, dhe shka, edhe vetëm e analizoj, mirëna në herë me vetë vetën, kështu qëtësi, edhe realizoj për qatë moment. Okej. Për shembull, ke thonë që mendon që Kosova, Shqipëria duhet që ndrejsh së bashku dhe të motivojnë njerëzit e tjerë për të mbështetur veten, për të realizuar ëndrat. Po. Pse mendon se ashtu duhet më qenë? Se na duhet më konë të qysh na të lidhëm, na jem një gjak, do më thonë, është mirë, kur të është një talente, ose një këngëtar, ose pa më parasysh, që është Kosovës, ose Shqipëris, duhet me përkro që qysh na me postu, ose me përkro mja përmen e emrin, e mos me donë, mos më posë gjeluzi, se për mendimin të em ditë sotit, po ka shumë gjeluzia, e kështu që unë jam ndryshe, kur të shone prezent që është e mirë ose bën diçka në sen që është e fort, e përkrova gjithë qyshna. Postoj edhe e bëj share ose diçka është shumë mirë më përkrova. A ka gjelozi në Gjermani time? Ju. Ju nuk ka gjelozi në Gjermania. Ska të më dhëmë? Gjermani nuk ka gjelozi. Ju. E kanë kryt vetë, kështu të adin nuk intereson, nuk intereson punë të kujnë a kështu të shumë, po gjelozi ju. Gjelozia jo. E pëse ta mërë mendja si na kemë gjelozi? Shikime ka me herë edhe nuk bëjnë shumë, nuk e di, nuk dhe shka me thonë, atën qëtë ku jam qëtu ose qëtu, nuk përkrahen për mendimin të jam shumë. Nuk e di, jam doko që ashtu të ashtë të vërtit, po mendime jam që ashtu të ashtë, që ishtë ndi vete. Mirë, cëllit qytet pëlqen ma shumë të në Kosovë, të regëm? Drenica, normal. A Drenica, si krajin. Po kështu si qytet, cëllit pëlqen? Skënderoje. Skënderoje të pëlqen mas shumëti.
Çka të lën përshtypjen Skënderaj për shembull? Çka të pëlqen më shumë ti? Çka të lën përshtypje? Natyra, restoranat, njerëzit janë ndryshe, dritat, krejt çka bo, krejt fantaziu bo. Sikur më kon në film, shumë më pëlqen. Ok, dhe më dhonë, po më ndonë që Skënderaj afrohet edhe Gjermanisë, apo? Po, gjithësysh na, po. Po thua. Unë e kom fanë të fanë. Vetë, mi posë veç edhe pa kushtet më të mira në Kosovë, Kosova, Elen, krejt botën zaro. Ma bre, mos në trana. Po, dhe mi posë foret edhe kushtet edhe që duhet krejt, muj me arrit gjithë shka. Se për zbukurim e kanë venën e parë. Për respekt e kanë venën e parë. Për mendimin tem, kur shkojsh në Kosovë, e njën vetën aq mirë, e njën vetën që nuk të presin shumë mirë. Time, për çfarë çmimi e kishe lënë Gjermaninë dhe ishte kthyer me jetu në Kosovë? Unë e kisha lënë Gjermaninë për një sekond vetëm, nëse është mjekësia në Kosovë e rregullt. Pa asë një sen pare. Do më dhe për kushe tjetër? Për kushe tjetër. A ta mërë mendi? Në kom një kësia, pak, si kur këtu në Gjermanie, isha shku fil në Kosovë. Për edhe me jetë, edhe me jetu në Kosovë, mësë më këtu i mund në Gjermanie, a? Me jetu në Kosovë, po. E mirë, qysh ta mërë mendja që këshem bjetu në Kosovë, këshem mujtë me mbjetu në aspektin ekonomik, po flasë, se rogat nuk janë si në Gjermanie. I kështë aposë në këtu dëkon, kështë a thonë, ta një dhëmë i kështë a thonë, që ma rogën për qdo mujë, ose kështë a bëhë të dëshka, night business, dëshka ta një normal, po normal, se di, pa porë nuk jetuat, kështë po ama, i kështë a bëhë dhe qyshna. Po, a? Mirë, për shambull, pezojmë, pëmonim shambull, po të ftojmë, po të fton dikush në Kosovë, po të thot, hajde, urdhno këtu për një projekt, duhesh më ndajt 6 muaj ditë, 7 muaj ditë, 8 muaj ditë për një projekt më marë këtu. Cila kishte përgjigjja jote? Po, fill, me gjithë shef. Kishe mujt më ndajt në Kosovë 6-7 muaj? Kishe mujt më ndajt edhe 6 vjetë. E familja? Familja? Jo, familje normale, kisha përka qikat nuk mojë, normal se atje e të në ekon, vene kisha morë me viti. I kisha morë vajzat me viti. Do të thotë, kisha, qatë shumë i ki mend ka Kosova, që me një herë e kisha lënë, Gjermani kisha orë në Kosova. Po. Bravo të lumët. Time, unë ty të falenderoj shumë për këtë intervjist, të falenderoj për kohën që e ndave për neve, uroj që ta kesh shëndetin edhe uroj që këtë andra tuja të bëhen realitet. Kur të vish në Kosovë, të presë marë në studio me bojë një intervjist edhe në studio, edhe pse jo me i dhonë përkrajet gjitha femrave shqiptare ku dënë për botë që janë, edhe ty bashkë me to. Kështu që të falenderoj shumë. Falenderit shumë për ftes, falenderit juve si produksion, falenderit për gjitha sen, e shola shiju me mirë, edhe falenderit kej për dëgjus këtë që kanë ju konë prezent në neve. Falenderit shumë. Rënaf, time, të falja familjes, të falja gjithve, sukses e ty, dëgjojmi e takojmi. Tong, tong. Falim dhe shumë. Shëndet. Tong.